Po sot, Ministri Bledi Çuçi njoftoi edhe emërimin e nën drejtorit të ri të shërbimit informativ të shtetit, duke thënë se ky emërim ndodhi pikërisht tani për shkak të vakancës së gjatë të mbajtur peng për shkak të konfliktit të presidencës me shërbimin informativ të shtetit. Ju si ish president në atë kohë, presidenti i Republikës, e keni penguar një kërkesë të tillë? Nuk ka patur asnjë konflikt të presidentit Ilir Meta me shërbimin informativ shtetror, të paktën për këtë çështje, madje për kundërzi, kemi pritur propozimin nga drejtori i shërbimit informativ për zëvendësin e tij, i cili nuk ka ardhur asnjëherë për arsye të bllokimit që ka ardhur nga kryeministri. Po kështu, kemi qenë të hapur dhe kemi bashkëpunuar edhe me të gjithë partnerët ndërkombëtar në fushën e sigurisë kombëtare dhe ndërkombëtare, ku përfshihet Shishi, për të realizuar në çdo kohë një propozim që do të vinte nga kryeministri në përputhje me ligjin për këtë pozicion vakant, vetëm për përgjegjësitë të kryeministrit Rama. Pra asnjëherë nuk ka ardhur në presidencë, nuk është protokolluar një propozim i tillë. Kuptohet që çuçi i partisë është atje vetëm për të gënyer dhe për të shpikur konflikte të paqëndra dhe për të përdorur, siç e din të gjithë. Asnjë propozim nuk ka ardhur përfundimisht. Asnjë propozim nuk është protokolluar, përkundrazi, ka qenë nga dëshmëria e presidentit në çdo kohë për të emëruar çdo njeri që do të propozojë në përputhje me ligjin për shërbimin informativ. Kjo gënjeshtër e çuçit të partisë ose trilindjes më saktë me partinë s'ka lidhje ai, është në vazhdim e shpifjeve të tjera si ato të larvës bashkisë që thoshte që presidenti ka bllokuar ambasadorët. Kur të gjithë e dinë që presidenti nuk ka bllokuar asnjë propozim ambasadori të ardhur gjatë kohës që ai ka qenë president i Republikës së Shqipërisë. Gjitha këto janë shpikje dhe provokime, alibira për të justifikuar papërgjegjshmërinë e tyre në ushtrimin e detyrave të larta shtetërore edhe publike. Papërgjegjshmëri që qytetarët e njohin dhe e prekin çdo ditë në jetën e tyre.